Gjykata e lartë shurton në datën 15 tetor në orën 13:20 minuta kërkesën e avokatëve të Ervin Salianit për pezullimin e vendimit të formës së prerë të gjykatës së apelit që la në fuqi dënimin me një vit burg për akuzën e krijimit të rrethanave për kallëzim dërem. Gjyqtari Sokol Binaj, sipas shortit të caktuar relatori i çështjes, ndërsa kërkesa do të shurtohet në dhomë këshillimi. Rekursi paraprak së bashku me kërkesën për pezullim u regjistrua në datën 1 tetor. Saliani ndodhet aktualisht në burgun e Firit, që prej datës 27 shtator, pasi apeli me jurisdiksion të përgjithshëm la në fuqi vendimin e shkallës së parë. Avokatët kërkojnë pezullimin e zbatimit të vendimit në një përpjekje për të shmangur humbjen automatike të mandatit të deputetit dhe penalizimit të Salianit duke mos kandiduar në zgjedhjet e ardhshme. Për mandatin të njëjtën, kuvendi njoftoi Komisionin Qendror të Zgjedhjeve në lidhje me vakancën e krijuar. KQZ nuk ka marrë ende një vendim, pasi është në pritje të zbardhjes së vendimit të plotë nga ana e gjykatës së apelit.